Më 18 qershor, qëndroj një blec vizit në Kosovë. Takimin e vetëm në qeveri e emisari evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak e kishte me zëvendës kryeministrin e parë Besnik Bislimi. E tash kur është aktualizuar plani i qeverisë për qeljen për qarkullim të plot të urës e ibrit në Mitrovicë, është Bislimi ai i cili solli në pah detaje nga biseda e para dy muajve. Ai thot se Slovaku gjatë takimit të qershorit, kur u fal për urën, i tha Kosovarit se nëse Kosova nuk preferon ta diskutoj përsëri këtë çështje në Bruksel, rekomandimi i tij është që të zhvillohen diskutime të brendshme me serbët lokal në veri për të adresuar implikimet e mundshme të sigurisë dhe shqetësimet e tyre lidhur me këtë punë. Ndërkohë po sipas Bislimit, një partner i Quintit shtoi kërkesën për inspektime teknike. Duke thënë se qeveria i ka ndjekur të dyja këto rekomandime, qeveritari shtoi se BE-ja po kërcënon Kosovën në rast se ajo zbaton vetë marrëveshjet e ndërmjetësuar nga Unioni dhe rekomandimet shtesë. Pas kësaj të mërkurën vonë pas darke, Lajçak theu heshtjen. Në postimin e parë në rrjetin X, emisari që ka mandat deri më 31 janar 2025, thot se Bashkimi Evropian ka theksuar vazhdimisht se çështja e urës së Mitrovicës duhet të diskutohet në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Si pas ti, pretendimet se BE-ja është kundër hapjes së urës ose ka ndryshuar pozicionin e saj, janë çorientuese. Një minut më vonë, i dërguari evropian për dialogun kosovaro-serb nxori edhe njoftimin tjetër ku thot se marrja një vendimi siç e quan kundër vullnetit të njerëzve të prekur nuk kontribuan në normalizimin e marrëdhënieve. Qeverisja mirë sipas Lajçak i kupton ndjeshmëritë e minoriteteve dhe se pa dhënë datë paralajmëroi që çështja e zbatimit të ujdis për urën do të diskutohet në takimin e radhës në Bruksel. Qeveria Republikës së Kosovës deri tani ka dhënë shenja refuzuese se mund të diskutohet në Bruksel për urën e ibrit përderisa javën e kaluar u thirrën e ujdit që dy vendet kanë për këtë çështje tashë sa vjet. Më 11 maj 2023 Miroslav Lajçak vizitoi urën kryesore të Mitrovicës, mbi të cilën lëvizin këmbësorët por jo edhe veturat e kukfori ka pranitë përhershme.